Jo, përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhët në një video e re. Sot do lojmë lojën Crawl for Brainrots. Shqipe, në këtë lojë duhet me u ul këtu për me marrë brainrota. Këtu, shqipe, të këto vijat duhet me ul për me marrë brainrota. Hajde ta shohim çfarë loja është, shqipe. Me marrë qëto. A e morëm? Nuk e di a e morëm qatë, shqipe. Këtu po thot, shqipe, edhe një minutë, shqipe, ka me dal admini. Hajde pe shohim kur po del. Hajde me pa çfarë loja është, shqipe, këtu me shku. O, do të mu shtrin, shqipe, për me marrë. Hajde me pa çfarë është, shqipe, kjo lojë. Shqipe, mos harroni me ba like, subscribe dhe linja një koment, shqipe, a doni me lujt ma shumë loja me brainrota, shqipe, kështu si këto. Dhe shikoni videon deri në fund, shqipe, se do të jetë një super video. Nuk mujke me shku ma tutje, shqipe. Pe marrë me një qëto. S'besoj që muna mu këthej, ja. Shumë larg, shqipe, isht. Se diku shkoj që e brainrot që e mbora, shqipe, po. S'po na duhet. Këtu po thot se admini o të ardh. Pe shohmi apo vjen apo çfarë ka me ndodh. Besoj se ka me ba spawn ndaj brainrot të fort. Se sa herë, shqipe, në çfarë loje të ejte, shqipe, kur është admin abuse, ka shumë brainrota të fort. Çfarë është ky? 700. A pe marrë me, shqipe, qëto? A pe marrë me qëto, se s'besoj që muna me shku ma larg. Duhet me ba pak upgrade, a, shqipe. Besoj se është speed upgrade për me shku e ma shpejt me marrë brainrota, se këtu po ta hek gjakin, shqipe. S'po t'le me shku sa t'dush. Hajde me vnu qëto. Pe vnojna qëto. Edhe duhet me ba pak upgrade, shqipe. 700 pare në u duf kam për me ba upgrade. Me ba dhe pak 1000 për sekund. Mirë është tash, vetëm marrim pak pare me ba speedin upgrade. Qa u ba më adminin, be? Ja, besoj, shqipe, se është se baut spawn naj brainrot admin që e ka emni, nuk e di çfarë është. Po e shoh, ja mujna me marr naj brainrot admin. Prit ta shoh këtu. Ja, s'pas ka admin, se di. Besoj se ka spawn naj brainrot. Të mirë. Hajde, hajde, hajde. Me shku, shqipe, ja, s'besoj që mujna me shku ma larg se po m'bjen, be. Mas, shqipe. Vdiqëm, shqipe. Na ra qaj djali, shqipe. S'po mujshim me kalu. Me ba pak edhe, shqipe, gjakin këtu. A shkojmë. Me shku me marrë qatë 1500 për sekund, shqipe. A që mujshim me shku, s'besoj që mujna me shku ma larg, se na lipte shumë speed. Edhe ma shumë, shqipe, na do të healthy, ki gjaki këtu nalt. Hajde, hajde, hajde. Besoj se e marrëm këto, shqipe. 1.5 mijë për sekund. E pik është. Hajde me vnu, shqipe, këtu edhe me ba pak upgrade, se është ma i fort se ki e piki tjetër. Po e bojmë pak upgrade. Po na i bëm 5000. Duhet me ba pak upgrade këtë speedin këtu. 28.000 i kena. Po e bojmë pak edhe qëtu. Hajde me shku me prit, shqipe, pak për parë, me prit pak për parë me ba speedin. Edhe ta shoh me mujna mu ba në i rebirth këtu. I kena, shqipe, 1.6 milion këtu. Me ba pak speedin upgrade, shqipe, e bana edhe një rebirth. T'ju tregoj se e bara edhe një rebirth, shqipe. I kena një rebirth, kena 1.5 herë 1.5, shqipe, na bon 1.5 herë ma shumë pare, shqipe. Hajde me ba health in upgrade. Shku. Jena shumë ma shumë shpejt, shqipe, edhe ma shumë health kina gjak. Hajde. E pikin. Shkum prej e pikit, shqipe. Aj. Hajde, shqipe, për marrë me qëto strawberry elefantin, mu këthi, mu këthi, hajde, hajde. Do të mu këthi sa ma shpejt, shqipe, se s'kena shumë gjak. U këthim, shqipe. Hajde me vënu qëto strawberry elefantin këtu, edhe me ba pak upgrade. Me bajna upgrade, sa të mujna me ba, kena 600 mijë, shqipe. Po na bon 27 mijë për sekund. Nuk është shumë keq. Pe bajna edhe pak, mirë është tash. Me shko me marrë edhe naj brainrot tjetër, a mund e bëjmë upgrade, s'po mujna. Me ba gjokin pak. Hajde, s'po kina pare shpe me bë ma shumë. Me shku prap të legendari, se ti qëfar kena. Legendari më duket po. Ka nga një ma të fortve. Që këtë shpe për marrë mi? Ah, ja, s'po kena vakt me marrë shpe. Hajde mu këthi edhe në herë që atje, se e kena pru ma ngatë shpe mujna me marrë tash. Hajde, hajde, hajde. Calli keve. Këtë shkim duket. Ja. E, gjejtëm shpe, gjejtëm. Ikëm, ikëm, ikëm. Oh, i vdiqa prap shpe, du të me ardhë prap të epiki këtu ku kem. Me marrë këtë të epiki shpe, se sa herë që vdesim shpe ki bie ku vdesim ne. Me marrë tash i 7000 për sekund, se di sa ka i Strawberry Elephanti, se pa u shpe. Mu këthi me qëta edhe këtë me e ba shpe upgrade sa të mujna. Ose se kena mu ba shumë, shumë të fort shpe. Mi marrë parët pak, 5 milion. Me ba pak upgrade këta. Ta shoh mi shpe është ma i fort. Po shpe 100.000 shpe po na e bon, ama është edhe ma shumë level. Ma i fort ka në shpe ki Tralalita. Hajde me ba pak speedin upgrade. Se të jam mujna me ba rebirth. Po mujke me ba rebirth. E bam një rebirth shpe me ba speedin prap. Se si calë që bajna rebirth shpe, na hump edhe speed edhe health. Gjaki shpe. Edhe me ba sa ma shumë kjo mujna i kena plot pare shpe, se shumë po na bojnë pare këto. Brainrotat. Se t'jam me ba healthin a speedin shpe. Po bajna healthin edhe pak se e bam ma shumë speedin. Tash me shku shpe. A ta shohim a mund dalim ma tej shpe se legendari me shku, se di çfarë është mythic apo. Hajde, hajde, hajde. S'besoj që mujna shpe. A ka këtu na një të fort, hajde me marrë qëto çfarë tejti shpe. Mythical shpe. Ja, s'po mujk. Me ba edhe pak shpe healthin upgrade, ja speedin për shofmi. Me ba speedin shpe pak. Kena naj pare edhe për health. Po marrmi edhe pak për health shpe këtu. Mirë jena tash, hajde ta shofmi tash apo mujna me mri. Te mythicali shpe. Mësoj se këtë shpe mujna me mri. Për pak shpe së në mritëm herën e kalume. Për marrmi. Hajde, hajde, hajde. Uj, a mujna mu mush me gjak? Po, me prit që për pak mu mush me gjak qëtu. Bërë mu këthi sigurt shpe te baza. Mos marrë për zdyti këtu. Hajde, hajde, a mushave. Hajde se boll shpe jena mush. Hajde, hajde, hajde. A mujna ka përci edhe këtë tjetrën. Po mujkim. Mbrejtëm shpe, besoj se mbrejtëm. Se këtu s'na merr shumë gjak. Për lajmë qëtu. Edhe me ba upgrade shpe, se kjo është mythical ma i fort se legendari është. Me ba sa të mujna. 200.000 për sekund shpe. Mi marr pak parët këtu. A mujna me ba. Po bojmë pak qëtu. Edhe këto. Hajde këthejna prap shpe me marrë në një mythical. Jena tash edhe pak ma të fortë se parzit. Ta shofmi tash a mujna me marrë në brainrot më të mirë se qaj tjetri. Hajde, hajde, hajde. Mythical zone, mythical zone. Ja, shpe. Desha me marrë qëto ma larg që ke, po s'mujsha me marrë. I morëm pak parët. Ta bojmë pak speedin, shpe se edhe speedin a duhet. A mujna me ba rebirth? Po mujkim shpe me ba rebirth. Po bojna edhe një rebirth. Shpe, sa ma shumë rebirtha që bajna, aq ma shumë na bën pare. E shpe, e kena 2.5 here shpe e kena parët. Me e bot 4 një rebirth i bajna here 3. Pa, ta boj pak speedin këtu. Me i marr parët edhe pe bojmë edhe pak health. Këtë gjakin këtu. Me prit edhe pak. Kena 18 milion. Speedin. Mu i kemi me ba dhe bazën upgrade. E bana shpe me dy kat këtu. Shkon dhe shpe këto sa të fort janë, unë jam shumë i dob nga të këtyre. Po besoj se bajnë atë fort me kalimin e kohës shpe. Hajde me i marrë dhe pak parë për me ba speedin shpe. Hajde me shku me marrë në një mythical. S'jana shumë të shpejt, parzit nuk do të kem ma të shpejt shpe. Këtë rend shpe e bana ma shumë healthy. Po e shoh mi tash a mujna me marrë. Hajde shpe mbritëm të ki mythicali këtu, ta shoh mi a mujna me marrë në një të fort. Hajde pe marrë me qëto se s'po mujna ma larg me shku, hajde, hajde, hajde. Ja shpe s'po mujke me marrë. Po po shohim, po provojmë edhe në herë, i marrim parët dhe shkojmë për s'dyti herë shpe me provu. Se mora me provu shpe për me marrë, se s'mujna për ndryshe me marrë atë. Hajde, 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 duhet me shku, duhet me shku. Kena me mush me gjak shpe qëtu. Edhe mos e shkojmë për atë brainrotin. Mu mush pak me gjak qëtu. Shqipe u mushëm me gjak këtu. Me marrë qëta mu këthi. Edhe mu mush prap me gjak shqipe se mora mu mush se s'mujna me kapërci këte. U mushëm hajde pe provojmë me na me kalu këtu. Soj se mujna shqipe se është. Nuk është shumë fort të kjo legjendari. Dhe kena shumë gjak. Hajde, hajde, hajde. E morëm shqipe, hajde pe bojna upgrade. Mi marrë qëtu parët. Edhe me ba upgrade sa të mujna me ba shqipe se kish ma i fort. Hajde, hajde, hajde. 436.000 shqipe për sekund na i bonki. Me ba edhe pak speedin ta shoh me mujna me ba rebirth, po mujkim shqipe me ba një rebirth. Shqipe e bana speedin edhe healthin këtu. E bana upgrade sa mujta me ba, e bana një rebirth. Me shku me marrë në mythical tash shqipe ta shohim se kena ma shumë gjak, kena ma shumë speed. Me prit pak për gjak qëtu. O, 30.000 shqipe qëki. A me marrë qëtu. Qëto sa janë be. S'po muj mi pa. Po besoj se është ma i mirë shqipe ki 30.000. Hajde mu këthi. Hajde, hajde, hajde. S'kena shumë gjak. Po besoj se kthejna shqipe. Hajde, hajde, hajde. Po shqipe, jena të këthi. Hajde me vënu qëto dhe me ba upgrade. Pe bajna upgrade sa të mujna qëto shqipe. U, 1.3 milion për sekund shqipe na bonki. Shumë i forta. Shqipe, kaq ke për këtë video. Nëse doni më shumë video me këtë lojë ose me loja me brainrot, mos harroni me ba like, subscribe dhe ta lëni një koment. Këto ishin brainrot ato i mora ma të mirë shqipe. Dhe shihemi në video të radhës. Bye bye.